Rruga Grigor Cilka në zonën e sanatoriumit në Tiranë ka mbetur në këtë gjendje, pavarësisht premtimeve të përsëritura për investim. Banorët e zonës thonë se bashkia nuk ka kryer asnjë ndërhyrje, pavarësisht kërkesave të vazhdueshme që ata kanë bërë për gjetjen e një zgjidhjeje. Na është premtuar edhe nga deputetët, na është premtuar edhe nga kryetari i bashkisë, doja bëjmë shumë shpejt. Doja bëjmë shumë shpejt, po në fakt e vërteta jo. Tani ne kemi frikë, shkojmë ke shtëpia tani se o gjithë gropa, makinat nuk kalojnë dot, por dima është balë të madhe. Kam frikë marr në shtëpi për rrugës. Sot 2021, mos të kesh rrugë 100 metra në Via Ajrore të Tiranës, kjo o katastrofë. Me shpresat thuajse të shuara tek institucionet, kësaj here banorët kanë vendosur t'i drejtohen medias. Besimi është media, për tjerët. Gjendja e degraduar të rrugës i shtohet edhe mungesa e kontenjerëve për trajtimin e mbeturinave. Tjetri i hodh aty edhe kaloi, ka mush vendin plot. Taksat i paguim. Ka zona plenë, sikur tha zotëria, nuk ka. Do të zihmi me banorët se vetë hedh qesën e plenërit. Mungë dera shpisë. Të lodhur nga mos reagimi autoriteteve, banorët thonë se gjendja në të cilën është lënë zona e tyre është e pa denjë për një kryeqytet.